Unë rutinën kam pasur dhe kam shumë komunikim me të, se është pjesë e grupit parlamentar demokrat. Sa për pjesën e mos marrveshjeve, gjithmonë kur kam më shumë se një mendje, gjithmonë mendohet ndryshe dhe po nuk kam mos marrveshje, atëherë shkojmë drejt diktaturës, se dëgjojmë dikë dhe veprojmë gjithë siç thot ai. Është diçka që e kam paralajmëruar më parë. Dhe kam qenë një nga njerëzit që kam këshilluar duke njohur personazhet që flasin, duke i thënë naiviteti jot po përdoret nga një grup i caktuar. Nuk jam askush që t'i jap grupi i caktuar në majorancë, keni fjalën rreth njerëz rreth kryeministit. Apo flisim për thurin. Kontekst. Okej, no. Okej. Ishim te emrin. Dhe dashamirësia Rudinës për të mbështetur një nisëm diku te që thonin kemi 30.000 firma zgjedhësish që të ndryshojmë sistemin, u vë në dispozicion këtij grupi të caktuar për të bërë diçka të mirë për të kapur këtë kaos për ndryshimin e sistemit. A kanë vepruar mirë, a kanë vepruar keq, ne asnjëri s'kemi qenë gjatë bisedave dhe se si kanë pasur ato marrëveshjet e tyre. Por ne gjykojmë shpërfaqet publike të ngjarjes, por, se sigurisht nuk të kishim qenë unë do të kundërshtoj pak te pjesa që tha Djel, shkolluar jashtë ose mendje kështu. Janë brenda për brenda i kanë qenë drejtues dikush ta AKBN-ja, dikush financier në një vend. Shqipëria, Tirana sidomos është aq e vogël saqë ne na bie shihemi 2-3 herë në ditë me njëri tjetrin. Te ky tregu vogël këtu dhe zakonisht biseda... Duke thënë që partit, në teksti kësaj që po thua, Valderi, që partit e reja nuk është se janë më të mira se të vjetra. Që kjo të dëmton, kjo të dëmton edhe, kjo të dëmton edhe, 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 edhe ty. Jo, së në dëmton as pak, sepse unë s'kam pasu kur një firmë që të kemë abuzuar një qindark të vogël këti shteti. Nuk ekziston. Jo, do të thotë se po e morë firmën, nuk ekziston. Do të bëzosh. Po tjetër. Lutem po them. Ne tani jemi duke parë këtë kjo. Ne jemi duke parë tradhtinë të ardhmës tonë. Jo, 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 mos pa keq përdor lutem. E kisha e kam fyrzi. Jo, e kisha që për ballë një njeriu të paprovuar dhe një njeriu të provuar duhet të zgjedhësh. Duhet zgjedhësh të keqen më të vogël minimalisht, sepse Shqipëri ka vite që zgjidhet të keqja më e vogël. Se po shikojmë dhe betejën politike që po ndodh sot, tipo, ne po krahasoj me Edi Ramën, që ka 7 vjet, që ka një pushtet super të korruptuar, ka ministra që nuk din as vetë se ku i kanë parat, nuk din as vetë se çfarë firmosur dhe çfarë koncensionesh dhe çfarë PPP-sh kanë bërë, ke përballë tani opozita që kanë bërë këtë markimin opozitës, se kanë bërë brand opozitën, ke përballë ai që ndojti me Edi Ramën pushtet, e sollin në 2013 në Aleancën e Ngjalave që rëzojmë të bëhemi 1 milion veta, të rëzojmë sa Liberishën, e ke aty në pushtet, se po t'ishte kaq e zellshme kjo ky bashkëpunëtori Lulzim Bashës sot e kishte 10 minuta punë, zbriste nga kryesia e kuvendit, ne ishim çadër 90 ditë, hynim në zgjedhje para mën kryeministës, se binte qeveria për 45 ditë. Ne ta shkonim zgjedhje. Jo të lutem, po të them gjë tjetër. Shkurt lutem. Po, përfundoje. Kem shqiptarët kanë nevojë të servirosh një alternativë. Mund të jem më i keq unë, në sytë e bardhit, në sytë e profesorit, në sytë tuaj, në sytë e shumë njerëzve. Por një alternativë, për çfarë kërkonim lista të hapa? Jepu një alternativë 36 çunave dhe gocave të reja, të luftojnë, ja po bëj llogari shumë tjetër, luftojnë për 4-500 vota për person, sigurojnë një mandat në Tiranë. Këtë kërkonim neve. Se unë bëj llogaritë mia, bardhi bën llogaritë veta, profesori llogaritë veta, kurse Rama tani bashkë me Bashën po na bën llogaritë të gjithë tjerëve. Loz Reali me Barcelonën dhe Rama është Barcelona dhe thot futun fushti, po mos merr Ronaldon dhe mos merr dhe se si di këto emrat e këtyre futbollistëve, mos merr dhe Casillas si importien, do t'i japun, do t'i japë te Juve, nuk është më të rëndë. Se kush janë, domethënë, ti jep të përcakton dhe rregullat e lojës dhe formacionin e lojës. Kështu që asaj që tha zoti Kadidhi që këta nuk kanë qenë pjesë e marrëveshjes, dhe vajza ime që është 3 muaj që e merr vesh që këtë marrëveshje Edi Rama ja ka bërë bashkë me Lulzim Bashën.